Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Merni një luk nga kjo përzirje dhe do të forconi zemrën, largoni toksina dhe pastroni gjakun. Ky lach bën mrekulli për shëndetin tuaj dhe është gjithashtu i dobishëm për heqen e krypes nga trupi, pastron gjakun, përforcon sistemin imunitar, e në të gjakut, forcon në zemrën dhe përmirëson trupin. Për më te, përheqin dyrën shtes, përmirëson metabolizmin dhe shëron së mundjet femërore dhe inflamacionin. A i mund të përgatitet shumë let në shtëpi. Metoda e përgatitjes, merë një karafil me hudhër dhe pritin një në të sopa të vogla vendosën një copat e hudrave në një kavanoz xhami. Hidhni një litër verë mbi hudhër dhe mbylleni enën. Lëreni në dritare të jetë në rrezet e diellit për 2 javë. Tundeni enën 2 ose 3 herë në ditë. Pas 2 javë shkollojeni lëngun dhe vendoseni në një shishe qelçi të errët. Përdorimi Merni një lukë qaj nga kylën 3 rërë në ditë për një muaj. Pas 6 muajsh, procedura mund të përstëritet, efektet do t'ju mahnitin. Përgatitja dhe efektet kurative të vaj të hudhrës. Hudhra është e një orë tashmë si një nga antibiotikët më të fuqishëm natyror. Vaj hudhrës mund të përkufizohet si një ilaqë popullor, që mund të kuroj dhe parandaloj pëthuajse të gjithas të mundjet e trupit. Merë një 30 elpin hudhër dhe vendosëni dhe një kavanoz qelqi. Mbushë një kavanozin me vaj u lirit të pa përpunuar, dheri sa të mbulojt shtresa e hudhrave. Vendosë një kavanozin në frigorifer për disa dit. Një dit më pas, shtryt një lëngu në një limoni dhe hidheni në kavanozin me hudhra dhe vaj u lirit. Pas 10 dit është vaj i hudhrave, Do të jetë gati, merni një lukë gjele nga këj vaj tre herë në ditë para ushqimit, kura mund të zdjas një dhe në tre muaj, dhe pas një muaj i pushima jo mund të ri për sëritet. Vaj i hudrës është efektiv për së koronare të zemrës, sklerozën, problemet me trurin, luftimin e infekcioneve dhe virozave të ndryshme e të tjerë, Vaj hudrës është një mjet i shkëllqyër për zgjërimin e enëve të gjaku gjithashtu. Konsultoni me mjekun parës të ta filoni këtë kur. Kura me gjasht hudra të pjekura në dit, njuni me përfitimet brënda 24 orësh. Hudra i shtonë qdo pjatë një shie shumë të veçantë, pak djekse dhe me një aromë perfekte. Përveç shijes, hudra është e famshme për vlerat e saj të pas dhe vëndësueshme për shëndetin, për të gjitha ta që e shmangin hudrën për shkak të aromës, ta shmë e kanë një zgjidhje. Kur hudra piqet në fur, aroma e saj unike zbutet dhe i e hudrës një butësi ideale, nësa to piqen për një ko shumë të shkurëtër, nësaj të nëzetësis stimulohet qlirimi i disa mineraleve të rëndëstishme. Hudrat e pjekur ofrojnë shumë antioksidant të fuqishëm, dhe si dhe një sasi të lartë të vitaminës C, efekti në organizëm brënda 24 orësh. Si pas të dhënave nësë të ju konsumoni, 6 thelpin hudrat të pjekura, do të shihni efektet e menjërshme që në 24 orëshin e partë. Në orën e parë, hudrat bashkëve projnë me lëngjët e stomaku dhe fillon përthithja e mineraleve të saj nga organismi. Pas 2 orës, ajo fillon të qliroj antioksidantët të, të cilët, luftojnë radikalet e lira dhe parandalojnë, dëme që ato shkaktojnë. Pas 4 orës, metabolizmi fillon dhe të ndikohet nga enzimat të hudrës dhe eliminoj bakteret që hasin në organismin tuaj kur të ketë kaluar gati gjusma e ditës, substansat e hudrës të përthithur nga trupi do të kenë filluar ndikimin e tyre pastrues. Ky proces stjelë shumë efekte pozitive ku më të rëndëstishmit janë, shëndeti i zemrës, të gjithë e dim që hudra ndimon në ullin e tensionit të gjakut në mënyrë naturale, por ajo ndimon edhe në ullin e nivellit të kolesterolit, dhe sti pasoj parëndalon blokimin e kapilarve dhe arterjeve. Aparati tretës Për të gjitha ta që vuajnë nga së mundit e sistemi tretës, hudrat e pjekura janë perfekte për të luftuar simptomat. Një nga anët pozitive të hudrës të pjekur, që e bën edhe kurën ideale, ërsa ajo tretet fare letë, si dhe nuk do të silë shqetësime si zakonisht, Si që kakton hudhra e pagatuar, hudhra e pjekur ndimon në, në tretje, eliminon në urthin por edhe shërben si antibiotik kundër inflamacionit. Nëzitja imunitetit, si që përmëndëm fal vetive antibakteriale që ka hudhra, ndimon në sistemin imunitar për të luftuar baktere dhe së mundjet e ndryshme. Dhe kur gjendemi para sezonit të virozave, kjo kur është zgjida më e let, si të piq një hudrat, për të ruaj të urblerat të hudrës këshilohet që të tregoni kujdes të këmënyra e pjekës të hudrave. Mos haroni, nuk për i përgatis një për receta tuaja, por për të konsumuar si një kur, merë një 22 thelpin me hudra dhe shtype një let, sa lëkura të jeqarë, lëreni për 10 minuta, kështu do të nëzis një reakcionin që prodhon alikinën. Kjo substancë ruan po të gjitha vlerat e shëndech të hudrës. Më pas të vendosni një një tavë dhe futin i në furë të parangrohur për 5-10 dhe në një minuta me 200 gradë Celsius, nëse ndishti me saktësi këtë mënyrë gatimi, Hudrat do të ruajnë të gjitha vlerat e tyre. Këto thelpin do t'ju mjaftojnë për një javë, por nëse dëshironi mund të vazhdojni këto kur dhe për 30 dit. Kush nuk duhet t'i konsumoj? Personat të cilët vuajnë nga tensioni i ullot nuk duhet t'i konsumojnë hudrat, pasi ato kanë veti për të ullur presionin e gjakut. Në rast të konsumohen, ato do të kishin efekte negative duke shkaktuar marra mëndje, dhimbje mbra pakoke dhe plogështim. Përgatitja e uthullës së hudrës në shtëpi, merë një 200 ml uthull molle dhe 200 g hudra të qëruara dhe të shtypura, dhe i vendosni në një kavanoz për qelqi që mbyllet mirë, dhe nuk futet ajri, por duhe lë një hapstir për 4 dhe në 5 cm nga kapaku i kavanosit. Pas ta e mbyllni mirë kapakun dhe e vullosni. E fusni në frigorifer dhe e lini për 10 dit pa e hapur. Pas ta e hapni dhe e filtroni uhthullën. I largoni i hudra dhe i hitni për sëri në vazdo dhe e mbyllni për sëri mirë. Pas ta e vendosni në frigorifer dhe e lini për 2 dit. Në ditën e tretë është gati për përdorim. Kjo recet shkrim të gjitha lojët e indyrnave dhe kolesterolin për metabolizmin metabolizmi në trup dhe rrit fleksibilitetin e arterjeve dhe venave, duke parëndaluar së mundjet hipertensionin, infarkti në zemër, trashen e fibrave të indeve. Për shikimin dhe mbulon që regullimet e bebës dhe sësyrit, nëse ndjek regullisht këtë recet, rinia e qelizave të trupit për të rrijet me më shumë se 10 vite, Ndimon në ullin e peshës të trupit, përdorimi, kjo produkt natural ndimon në rigenerimin e qelizave të trupit, thjesht mund të hizni një dhej në dy luk gjele nga kjo uthull, në gjele ose në ullin që pini esën në mëngjes, shtoni një luk gjele me uthull molle. Përgatitinit dhe përdorinit regullisht, mi po para se të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugërojmë të këshiloni më parë me mikun tuaj. uaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falimin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj faleminderit